Faleminderit vajza. Jate u takuam sërish së bashku në një tjetër video. Uroj që të jeni të gjitha mirë në këtë kohë karantine. Jemi mbyllur pak si shumë dhe unë vendosa sërish që të xhiroj një tjetër video, por sot do të flas për kujdesin e fytyrës dhe kam vendosur që të bëj një mask. Dhe do ju tregoj hap pas hapi se si ju duhet të veproni, se si ju duhet të kujdeseni për lëkurën tuaj dhe se si ju mund të aplikoni këtë mask. Dhe tani do të nis me aplikimin e maskës, por si fillim e lava fytyrën me ujë të rrjeshëm dhe gjithashtu dhe me sapun, kuptohet, dhe më pas tani do të vazhdoj me scrubin. Kam vendosur të përdor këtë. Është me 50% aloe vera dhe është ta mban lëkurën shumë të butë dhe nuk ta irriton, sepse kjo është e rëndësishme, sepse nëse ne përdorim kremëra të ndryshëm dhe nëse ne nuk e dim se çfarë lëkure kemi, atëherë mund të hasim me acarim të lëkurës dhe me irritim, si në kryimin e puçrave ose në daljen e akneve. Dhe prandaj unë kam vendosur të përdor këtë sepse është me të vërtet shumë i mirë dhe do ta aplikoj me një furçe të tillë. Besoj se e keni parë edhe tek videoja ime e parë. Unë gjithmonë përdor këto lloj furçash dhe nuk i përdor për make-up, sepse nuk rekomandohet që të përdoret edhe maska edhe make-upin po me të njëjtën furçë. Dhe prandaj unë do ta vendos këtë mask me këtë furçë. Pasi e kam aplikuar në të gjithë pjesën e fytyrës, tani do të vazhdoj që me mozat e gishtave, të vazhdoj dhe të bëj masazh në fytyrë në formë rrethore. Ja kështu, siç po më shikoni. Sepse kjo ndihmon shumë në futjen e skrabit në lëkurë dhe në pastrimin e lëkurave të vdekura. Pasi e masazhova të gjithën, do ta mbaj për 1 minutë dhe më pas do ta shpërlaj. Pasi e mbajta scrubin në fytyrë për 1 minutë, e lava me ujë të vakët dhe jashtë kamerës prita 3-4 minuta derisa u hapën poret dhe tani do të vazhdoj të vendos një mask. E kam vendosur 2 lukë të vogla vaj ulliri. Kam vendosur 2 deri në 3 pika lëng limoni
dhe një gjysëm luge, çaj, mjalt. Dhe më pas, me dëshirin time, kam vendosur brenda dhe një copë të vogël gjethe aloe vera, sepse aloe vera nuk e ndaj kur nga pjesa e fytyrës time. Dhe tani do të aplikoj sërish, po me një hurqë, kam vendosur të përdor këtë, dhe do të aplikoj në të gjithë fytyrën. Maskë përdoret për shkëlqimin e fytyrës dhe në pastrimin e saj dhe duhet mbajtur 5 minuta dhe më pas do shpërlahet me ujë të rrjeshëm dhe më pas do të vendos edhe një krem hidratues. Mbarova dhe me pjesën e pastrimit të fytyrës me ujë të rrjeshëm dhe tani do të vendos një krem hidratues këtë nga Nivea. Vajza, kjo ishte video dhe për sot, lëkura ime tani është shumë e butë, është me shkëlqim total dhe mua më pëlqen shumë se si skrabi dhe maska e mbajtën në fytyrën dhe uroj shumë që ju ta keni pëlqyer këtë video, ju sugjeroj edhe juve ta bëni këtë maskë dhe skrab sepse është me të vërtet një maskë dhe një skrab shumë i mirë dhe bën që fytyra juaj të jetë e butë, të ketë butësinë e një bebi dhe shpresoj shumë që ta keni pëlqyer këtë video dhe ju ftoj të më bëni like dhe subscribe këtu në kanalin tim dhe ju ftoj gjithashtu të më bëni follow edhe në faqen time të make-upit Cindy's Makeup dhe në faqen time të Facebook-ut Makeup by Cindy. Dhe kështu pra ja, kjo ishte video dhe për sot, shihemi në video të radhës dhe uroj që të jeni mirë dhe mirëpafshim.